Unë e këmë pritë vishë sa maj madhë është emri, sa maj thjesht është edhe njëri. Si është për ty me bashkëpunu me emra kaq të mëdhaj në botën si biznesit, si shovizit botëror? Po, normal, njëna mirë, njëna kënore, po tash normal para 10 viteve nuk e këmë mendu që kam a, nuk e këmë mendu vetën që jam këtu ku jam sot, normal që e këmë ëndru. Për pasia jam këmë vishë, jam fokusu, në punën tem, e këmë bu pasunin tem me dashuri edhe shumë kohë, edhe shumë dërim normal. Po. Po, tani, një mas një, që shto, e vishë e këmë bu një sen që më pëlqen mu, se kur për fokusu shumë që ka bojnë vishë tjertë, në ma që e inspiro është mas pari për tjertë, bes, më të thonë që vishë vetë që ka bënë, po, që shto, t'i bëjshë asene që shumë pëlqenë vetë, edhe unë bëha që vi pëlqen edhe njerëzve, fati që këto video që i këmë pasë në rritët sociale kanë hi virale edhe njerëzve kanë pëlqy talentin, më ndihë tani të kanë shkru edhe në rritët sociale, në Instagram, fati që është Instagram i Licozit, kur më kanë shkru tani veç e këmë kapë shansën edhe, e këmë bëhë punën paljathshme edhe ju këmë afru të vene që me mujtë tani me bëni bashkëpunën. Kush ka qenë emri parë, ndoshta më i madhë që t'ka ra me bashkëpunu prej tyre që i përmenda? Ndoshta që t'a ka hapë terën për këto bashkëpunime dhe tjera? Emri parë internacional, emri madhë internacional botëror, o kanë Huda Beauty. Po. Po. Huda Beauty kanë e para, që aty na ka ftu që me shku me grimu, isha unë në Dubai. Po. Kume shku me asistentë dhe mija, me dina dhe dona të punën që shumë shumë vitet e onë. I në këndaj e në shpe edhe ja këna bo grimin. Më ndej ka përqy shumë e kape, edhe këna vazhdu me punu do më thëmë për Huda Beauty një një vjetë, në gjithë muj u do është me shku në Dubai me punu për kampanjën e saj, e produktet e reja që i qetë. Ka përqy edhe puna mënyra e videove që shqipojna, edhe tani këm pas fatin edhe eksperiencen, mi organizu ato kampanjat, mi batu videot, mi grimu Huda Beauty, mi grimu ato modelet, e mi prezentu produkte në saj. Po. Ka qenë për ty ndoshta emocionuse kur ke taku emra të tjilë? Si ka qenë mi taku ata bal për bal? A dalojnë hiq këto natyra prej natyrave shqiptare, se ti bashkëpunon edhe me shumë fytyra publike që janë shumë të mirë njohur, këngëtar, artista edhe në Kosovë. Në çfarë dallimi kanë mes këtyre dhe këtyre fytyrave që ke bashkëpunon internacionale? Po, unë e këmë pritë vishë sa maj madhë është emri, sa maj thjesht është edhe njëri. Tash, unë e këmë nuk gjithmonë që kam që të pjesë gabim, që jam ma e thjesht, ose ma e kapshme nështa. Po ta shpesha që kur t'je, ku t'osht një njëri i knaqe me vetë vetën edhe është tani edhe i thjesht. Edhe më pa të shoku që ka pas shumë respekt të madh, edhe më ka nejtë ndupet ma mi se do njëherë një modele apo dikush tjetër. Po. Po normal t'asht ki gjdo venjë vishë në Kosovë, ki gjithë mën eksperiencat mira me disa persona, po normal që i kjeda ato eksperiencat e këshia, normal që kumpli që jenë njës ma internacional ma me në mëllaj, po. Po nuk u dola, shumë normal janë njës ma tjesht, janë shumë respektu, shumë pjadin vlerën edhe suksesit, edhe kanë shumë respekt ndaj njërit.